Të ndëruar të shikues, për shëndetje dhe se vini në minutat e drejtë për drejtat e emisionit Shëndeti Juaj. Është puntata e dytë e këtij emisioni dhe ne vim drejt për së drejtë në ekranin e radio televizionit Adrianet. Në emisionin e parë ne kemi folur pikërisht për viroza sinore, si që dihet tashmë kemi ndryshuar edhe atmosferën, klimën dhe normalisht ndryshojnë stinat, po kështu kemi probleme edhe me shëndetin. Ndërsa në këtë puntat, pra në mbrëmjen e sotme, ne do të komunikojmë drejt për së drejti me ju, duke e trajtuar një temë tjetër shëndetësore. Do të jemi pikërisht me alergjitë e stinës, çfarë janë ato, si manifestohen, si mund të parandalohen, si mund të kurohen. Dhe për këtë qëllim kemi të ftuar në studion tonë zonjën Dorina Qërimi, e cila është mjek alergologe pra Spitalit Rajonak të Durrësit. Përshëndetje dhe mirë se keni. Përshëndetje, mirë se gjeta. Është kënaqësi t'ju kemi në studio. Kënaqësi është gjithashtu ime. Faleminderit për ftesën. Atëherë, unë do doja që fillimisht të njihnim teleshikuesit se çfarë janë alergjitë e stinës. Po, atëherë alergjitë stinore janë manifestime klinike tipike, të cilat manifestohen në periudha të caktuara kohore, kryesisht në pranverë. Kjo ndodh për shkak se në pranverë dhe çelin lulet dhe janë polenet ato që shkaktojnë alergjitë stinore. Kuptohet që alergjitë stinore varen në zonat të caktuara janë edhe të ndryshme. Alergjitë stinore në një zonë janë të tjera, kurse në një zonë tjetër janë të tjera. Pra varet nga pozita gjeografike, sepse bimësia në një zonë varion nga bimësia në një zonë tjetër gjeografike. Edhe pa diskutim që njerëzit në këtë zonë gjeografike janë alergjike ndaj atyre bimëve që rriten atë zonë gjeografike. Nuk ka se si të jetë alergjik nga një bimë që rritet në një zonë tjetër. Kështu pra varet nga gjërësia gjeografike, varet nga kushtet klimaterike. Zakonisht polenët, ajri është mbushur me polene në ditët e ngrota, me temperaturë të lartë, me pak lagështirë dhe me pak erë, sepse era i ngren nga lulet edhe mbushet ajri me polene. Është në fakt pak paradoksale, sepse personave me rinit, rinokonjuktivit alergjik, i thuhet që pikërisht në pranverë ku koha është e bukur, qelin lulet, ndryshon, në koha shumë e bukur dhe njerëzit duan të dalin, i thuhet shumë mirë që të rinë brenda në shtëpi, sepse ajri mos kenë kontakt, domethënë me ajrin. Dhe gjithashtu varet edhe nga urbanizimi. Është vënë re që me rritjen e zonave urbane, me industrializimin, janë rritur shumë dhe alergjit. Është bërë një studim në Japoni, pse ndodhë pikërisht kështu, dhe më thënë. Është bërë një studim në Japoni, që është studimi Ishizaki, i cili, në të cilin në vure se përqindja e të smurve me rinokonjuktivit alergjik ishte më e madhe në zonat urbane, se sa në zonat rurale dhe sidomos në zonat ku popullsia ishte shumë afër pyjeve pikërisht me kedrin, me pemën, me kedrin japonez. Dhe si mund të ndodhte një gjë e tillë, ku atje ajri ishte i mbushur me polene, niveli i poleneve ishte shumë i lartë, ndërkohë që personat ishin shumë pak të sensibilizuar se sa në zonat urbane. Dhe kjo ndodhte pikërisht për arsye sepse ajri në zonat urbane është i mbushur me ndocit kimik. Dhe ndocit kimik bëjnë një transformim të poleneve. I transformojnë polenet dhe ndihmojnë penetrimin e tyre në rrugët tona në sistemin respirator. Sepse kuptohet poleni është flasim për masë mikroskopike. Megjithatë është ende goxha i madh për të penetruar në rrugët tona. Dhe ndocit kimik kanë pikërisht këtë funksion. Për këtë arsye, përqendrimi i personave alergjik në zonat urbane është shumë i madh se sa në zonat rurale. Ndërkohë kemi edhe manifestimin e këtyre alergjive. Si manifestohen ato? Kemi një panoramim të tyre për këtë? Po. Unë kam marrë një skem që besoj se do jetë më e thjeshtë. Do jetë më e thjeshtë për teleshikuesit. Atëherë është një bimë që përfaqëson të gjitha bimët. Skema është pak a shumë e njëjtë për gjitha, mënyra se si funksionon. Në momentin që vjen koha e pjalmimit, koha e lulëzimit, pema që lulet dhe bashkë me lulet edhe pjalmi lëshohet në ajër. Siç mund ta shihni këto pikat e verdha, janë pikërisht polenet, të cilat qarkullojnë në ajër. Kuptohet që përqendrimi i tyre varet edhe nga përqendrimi në ajër, varet dhe nga masia e tyre dhe nga kushtet klimatike siç thamë. Për shembull, në një ditë me shi ajri është i pastër,
Nga polenet. Nga polenet, po. Në anën tjetër kemi një person i cili ka rënë në kontakt me polenet. Duhet themi që duhet personat që manifestojnë shenja klinike kanë dhe një predispozitë gjenetike për të qenë të prekur. Për të qenë të prekur, po, për qenë të prekur. Sepse mund themi që është e trashëguar si ka faktor gjenetik. Nuk është një sëmundje multifaktoriale. Janë faktor gjenetik, është dhe faktori ambiental. Tani që të dyja ndërthuren dhe mund të themi që është mundje bashkëpunim me njëra tjetrën. Pra në një person atopik thuhet kur ka predispozitë gjenetike për qenë alergjik, për shembull ndonjëri nga prindët mund të ketë manifestime alergjike ose jo vetëm rreth i ngushtë familjar, një kushëri ose teze xhaxha hall që ka manifestime alergjike dhe ky person ekziston, po, po, po. Atëherë, duhet në rast të parë një rënje në kontakt për herë të parë të sistemit imunitar me polenin. Me rënje në kontakt të sistemit imunitar me polenin, a i sensibilizohet gjithmonë në personat që janë të predispozuar genetikisht ose që thuet ndryshe atopik. Pa. Pra atopia është predispozita genetike. Personat atopik me rënje në kontakt formojnë disa proteina që quajnë antitrupa ose imunoglobulina E, që janë specifike pikërisht për këtë polen. Këto pasi formohen, qëndrojnë në membranën, në sipërfaqen qelizore të qelizave të bardha të gjakut, ruazave të bardha të gjakut, që janë eozinofilet edhe bazofilet. Qëndrojnë atje, formohen dhe qëndrojnë atje në pritje të rënjes në kontakt për herë të dytë ose për herë të tretë në vazhdimsi me polenin, po ato polen me të cilin janë specifik ndaj të cilit. Në një moment të dytë, pasi bima ka lulëzuar, polenin është përhapur në ajër, personi e thith polenin në përmjet ajërit dhe bie në kontakt me antitrupat specifik për katës për këtë alergjen. Në këtë moment, si që mund të shikoni, krijohet një kompleks antigen, antitrup, bën antigen është alergeni, është poleni, sepse poleni nuk, jo i gjithi jep alergji, ka disa struktura molekulare që quen epitope, janë specifike dhe vetëm ato kanë veti alergjizuese, jo i gjithë poleni në përmasat e veta. Kryojt një rjetë, si mu themi, një kompleks antigen-antikor, në sipërfaqen e eozinofilit, dhe në këtë moment aktivizohet membrana, aktivizohet qeliza dhe me aktivizimin e qelizës dalin për jashtë të gjithë mediatorët, ku kryesor janë histamina, bradikidina, leukotrienet. Në këtë moment, me shpërthimin e qelizës dhe dalin jashtë të këtyre substancave, shfaqen edhe shenjat klinike. Tani në varësi të sistemit të organeve që janë sensibilizuar ndaj këtij alergeni, kemi edhe shenjat klinike. Me qënë se polenit qarkullojnë në ajer dhe ne i thithim me anë të ajerit, shenjat klinike do jenë kryesisht në sistemin respirator. Por mund të prekin gjithashtu edhe sytë dhe përnda quhet rinokonjunktivit me prekje të hundës, rino, dhe me prekje të konjunktivave të syve. Shenjat në sy janë skuqe, lotim, kruarit syve dhe zakonisht i prek të dy sytë. Në qovë se shenjat janë vetëm në një sy, mund të themi që nuk është me natyra allergjika. Sepse duhet i preki të dy njësoj, të dy bje në kontakt. Shenjat, kur meren me traktin respirator, shenjat në hund janë të shtimat të shpeshta, janë të shtimat të shpeshta, rjedhje e sekrecioneve të ujshme nga hundët, sa që pacientë të thonë si kur hapa robinetin e qezmës, të shtimat të shpeshta, blokim të hundëve, që mund tjetë njërë nga njëra anë, njërë nga nga tjetër, ose që të dy anët një kosisht, ma di blokimi hundëve është dhe shenja kryesore e rinitit. Në qovë se eksiston si simptom blokimi i hundve, atëherë mund të themi që jemi përballë një riniti alergjik. Përveç kësaj, është edhe e kruara e hundës, që zakonisht është shumë karakteristike tek fëmijët, madje është një e kruajtje veçantë mund të themi, sepse është në këtë formë kështu, nga lartë, dhe quhet përshëndetje alergjike.
këto fëmijë me kalimin e kohës, duke bërë gjithmonë këtë gjë, krijohet një plik në pjesën e sipërme të hundës dhe më njëherë specialisti kur shikon fëmijën, shef plikën dhe që në fillim e kupton e dallon që ky fëmijë domethënë ka shumë mundësi që të ketë natyrë alergjike. Këto janë shenjat, manifestimet për pjesën e sipërme të rrugëve të frymarrjes. Por në qofë se poleni zbret poshtë dhe në rrugët e poshtme të frymarrjes, që përfshin trakeën, bronkët, të gjitha kalibre, bronkët e mëdhaja, të mesme dhe deri të vogla, ka shenjat, pastaj shfaqen shenjat e manifestime klinike të astmës. Ku mund të përmendim kollën e thatë, sidomos gjatë natës dhe herët në mëngjes, fishkëllimat në krahror ose gërhitjet që të smurët më shpesh e referojnë si gërhitje maceje, është karakteristike mënyra se si e perceptojnë të smurët, edhe gjithashtu edhe vështirësia në frymarrje. Këto janë paka shumë manifestime klinike kryesore. Në qovë se sistemi i sensibilizuar është lëkura, atëherë shenjat janë me prekje kutane, që manifestohen me urtikarje, me prurit, dhe më thënë të kruara, dhe me angioedema, ose edema e entje të pjesve të ndryshme, entje të buzve, të veshve, në zonat periorbitale, rrethe për qarkë syve. Paka shumë këto janë shenjat kryesore. Po, ndërkohë në spitalin e Durrësit, a kemi vizita nga pacientët, dhe cilat janë shqetësimet më të shpeshta, le temi, dhe si mund të përkufizohet Durrësi në këtë rast, për pacientët që vinë dhe vizitohen, cilat janë alergjit më të shfaqura? Po, atëherë, alergjit janë shumë të shpeshta, sidomos në zonën tonë që jemi dhe zonë bregdetare. Për momentin, tema sot është alergjit stinore, që ndodhë më shkaqet kryesore janë polenet, janë lulet. Por ne si vënd bregdetar me shumë lagështirë, shkaktarët kryesor të rinokonjuktiviteve dhe të astmës kemi akarienët, që janë alergenët indoor. Në qovë se polenet, lulet, pra janë alergenët e jashtëm, outdoor, këto janë indoor, janë të brëndshëm, dhe në përgjithsi, në Durrës, ka më shumë me rinokonjuktivite dhe astmë për shkak të akarieneve. Akarienët janë këto këtu, mi që po flasim për këto. Është shumë frikshme, kër e shikam qëtu, pa ta mand të frikshme, ma dje pacientët trembën edhe më shumë, se kër e shohin dhe thonë që kam alergji nga kjo, i duke si kër e ka brënda në trup. Është insekt në fakt? Është mikroorganizëm. Jo parazit. Mos janë ato jeshilet që fluturojnë zakonisht? Jo, nuk duken me sy. Nuk duken me sy, sepse po dukeshet dhe freksoheshim akoma dhe më shumë. Nuk duken me sy, janë mikroskopik, nuk janë parazit, ushqehen me qelizat e vdekura të lëkurës, dhe që dërë më shumë në roba tona, në teshat, në qarqafët, tapete, kudo në ambjente, po. Në ambjente të brëndshme të shtëpisë. Ja, edhe palmja tjetër, këtu kemi dysheku përmban numrin më të madh, kjo është një palmja shumë e zmadhuar, kjo këtu. Sepse dihet që janë mikroskopike. Janë mikroskopike, nuk shihen me sy. Në fakt, alergji shkaktojnë sekrecionet që lëshojnë këto mikroorganizma. Këto ushqehen me qelizat e vdekura të lëkurës sonë dhe lëshojnë ekskremente. Ekskrementet e tyre ne i thithin në përmjet ambientit dhomës, dhomës dhomën e gjumit, ku njëri u shpenzon minimalisht 3-4 orë gjatë gjumit. Ajri që thithet në gjatë asaj periudhe kohë mund tjeti mbushur me akarien, me ekskremente të akarienve, sepse shtu quen akarien. Dhe shfaqet alergjia, sidomos gjatë natës, me kollë të thatë, me krizat e astmës, me kollë të thatë mbytse në formë krizash, me fishkëllima në krahror, dhe me vështirësi në frymarrje. Edhe kjo është palmja tjetër, është akoma më e frikshme. Janë shumë të zmadhuara, janë shumë tipe, nuk është është vetëm njëri tip, janë shumë tipe. Sidomos në zonën tonë, në zonat bregdetare dhe në zonën tonë të Durrësit, janë shumë të përhapura. Sepse shtëpiat me lagështirë, shtëpiat
që nuk arrosen, shtëpiat që janë të ngarkuara, dhe kjo është dhe një faktor i rritjes së prevalencës dhe incidencës së alergjive, sepse dhe shtëpiat me kalimin e kohës kanë ndryshuar. Kanë ndryshuar materialet e ndërtimit, përpiqemi ta mbushim sa më shumë shtëpinë që të duket që të duket sa më e bukur, por harrojmë që rregullojmë një anë dhe mund të prishim anën tjetër. Çfarë është më rëndësishme shëndeti? Po, pikërisht çfarë është më rëndësishme. Këtë e bëjmë në mënyrë të pavetdijshme, kuptohet, por që duhet të dihet edhe ky aspekt. Sidomos është shumë e rëndësishme për dhomën e gjumit. Dhoma e gjumit duhet të jetë sa më e lehtë, me sa më pak gjëra, pa tapete, pa rrugica, çarçafët të ndrohen sa më shpesh, 100% pa mbuk, me temperaturë të lartë, tajroset sa më shpesh. Sidomos dhomat e fëmijëve pa mokete, pa pellushe, se edhe ato pellushat e vjetër ato përmbajnë sasi shumë të madhe. Domethënë të gjitha ato gjëra që kanë push, pa, që kanë qime, që kanë push, përmbajnë sasi shumë të madhe. Dhe kanë predispozicion që të prekin kryesisht njerëzit. Pikërisht, po. Me këto alergji. Gjithmonë flasin për persona të që kanë predispozitë gjenetike. Po, po. Doktor Isha, pak a shumë neve undalëm tek manifestimet që është faqë alergjia, pa, por si e kuptojmë ne një të sëmur alergji kur vjen për vizit, për shumë tek, dhe si e kuptojmë ne jo? Po, në rast të parë janë manifestimet klinike, ato që përmendëm më lartë. Po. Janë manifestimet klinike, në përgjithësi diagnoza smundjeve alergjike është diagnozë klinike, dhe më thënë që vendoset në përmjet anamnezës ose historisë smundjes që marim. Përveç shenjave klinike, që përmendëm më lartë, është gjithashtu edhe predispozita gjenetike, pyesim pacientin nëse ka brenda rrjetit familjar të preku, dhe gjithashtu shifet edhe mosha, sepse alergjit janë prekin më shumë moshën e re, sidomos fëmijët, në rast të parë, ka një gap, qofse mund të themi një pushim, në periudhën e adoleshencës, për të dyja gjinit dhe pastaj në moshën adulte ato rifillojnë prap furishëm, kuptohet në vlera pak më të ulta se sa në moshën fëminore, por që rifillojnë për sëri. Në moshën fëminore është duke qenë se sistemi imunitar formohet, pak të nderi në moshën 6 vjeç, vazhdojnë të formohet dhe çdo alergen, çdo antigen me të cilin organizmi bie në kontakt, organizmi është i predispozuar të funksion ka, që të krijoj antitrupa për të mbrojtur, pavarësisht se kjo kthehet më pas në të kundërt. Është proces fiziologjik, por që në rastet e caktuara mund të jetë i egzageruar dhe si pasoj, është i dëmshëm. Pa tjetër. Doktoresh, dihet që një smundje është më mirë ta parandalosh se sa ta kurosh. A kemi neve mënyra për ta parandaluar alergjinë stinore? Në fakt, kam mënyra për ta parandaluar, por që nuk është se janë 100%. Në qoftë se ne i marrim këto masa, për sëri nuk është të thënë që pa tjetër nuk do të kemi alergji. Si duhet veprojmë me gjitha të mërë e themi që është alergji? Me gjitha të masat mund të meren që sa lindë fëmija dhe masat meren nga nëna duke u shuar fëmijën me qumësh gjiri. Sepse qumështë artificial, qumështë me formull i hidrolizuar, është qumështë i cili vargu kimikit të cilit është prerë, është coptuar. Dhe fëmija i që në mosh shumë të mitë, shumë të vogël, bie në kontakt me strukturat të caktuara molekulare. Që në mosh të rritur, këto strukturat të caktuara molekulare mund të kenë dëshmëri me strukturat molekulare të poleneve, ose të ushqimeve të tjera. Dhe në këtë mënyrë, a i alergjizohet, ndoshta pa dashur, por që alergjizohet ndaj këtyre strukturave kimike. Mund që lloj ushqim, mund që lloj polen, ajo nuk i diet është e armja që të ta vendosim. Ekziston gjithashtu dhe një sindrom, që quhet sindromi oral, i cili në të cilin ka një kryqëzim midis poleneve, sidomos polenit të betulës ose ndryshe mështekna dhe ushqimeve. Personat të cilët kanë
alergji nga mështekna, me të provuar, qoftë vetëm vënja në buzë ose vetëm vënja në gojë, e frutave të ndryshme, si për shembull molla, bananja, avokado, domatja, patatja, vetëm vënja në gojë atyre i shkakton alergji. Trashje të gjuhës, entje të buzëve, kruajtje të qelsës, pra janë manifestime klinike të cilat vinë si pasojë e këtyre. Masat të tjera parandaluese, si që thamë dhe më përpara, për rakarienët ishte që fëmijët jenë po aerosja, që jetojnë në kushte sa më higjenike, sa më nuk është thjesht vetëm higjena, sepse edhe më të lehta le të themi pikërisht me sa më pak e po pikërisht sa më pak e ngarkuar. Kurse për sa i përket alergjive stinore, mund të merren disa masa. Masa e parë kryesore është që këta cmurt fillojnë mjekimin duke e ditur se kur është sezoni polenik, sezoni pjalmik i bimës nga e cila kanë alergji, duke ditur atë sezon të fillojnë mjekimin që më përpara. Dhe me thonë të bërë një premedikim të vetes, të fillojnë mjekimin me antihistaminik, të fillojnë mjekimin me kortikosteroid lokal nazal, me spray nazal, dhe në momentin që fillon sezoni, ato janë më të pregatitur. Sepse dhe vetë efekti i medikamenteve është më i madhë për para se sa në momentin kur është instaluar alergjia, kanë filluar shenjat klinike, është më vështirë që të japi efektet maksimale. Këshilla që mund të jenë për këto të smur me rinokonjuktivite alergjike nga polenet sezonale, është që të qëndrojnë në shtëpi. Fatkesi që më shkenë kontakt me aeronia. Mundësisht sa më të evitojnë, po. Dalje të pakta, në qovë se të dalin me makinë dhe dyert, këto dritare të jenë të mbyllura, të dalin në ditët me shi, duket paradoksale, por që në ato ditë aeri është i pastër. Pas i dalin, sidomos në ditët e nxehta, në ditët me pak erë, kur të kthehen në shtëpi, të shplajnë fytyrën dhe flokët me ujë të bollshëm, sepse një pjesë e mirë e polenave mund të ketë ngelur në lëkurë dhe në flokë. Dhe në momentin, një moment më vonë që mund të shtrihen ose një moment relaksimi, mund të vazhdojë të bjerë në kontakt me polenet, pavarësisht se është brenda në shtëpi. Një tjetër këshill, duke qenë se është edhe sezoni i verës dhe i pushimeve, personat që kanë rinokonjuktivite alergjike duhet të dinë mirë bimën nga e cila kanë alergji. Në pjesën më të madhe të rasteve, personat dinë që kanë alergji nga lulet, nga polenet, po se nga cila nuk e dinë. Duhet të dinë në mënyrë që në qofë se janë në një shtëpi private që kanë në borë, t'i heqin ato lule, ose të presin lulet në periudhën e pjalmimit në mënyrë që mos të shpërthejnë polenet, ose nga balkoni, nga dritarja, ta heqin lulen. Në qofë se do t'ikin me pushim diku, duhet të kontrollojnë kalendarin pjalmik të zonës e ku do të shkojnë, nëse bima nga e cila ato kanë alergji, rritet është karakteristika asaj zonë apo jo, ka sezonin e pjalmimit në atë kohë, apo jo, ta evitojnë, po, ta evitojnë dhe të zgjedhin një vend tjetër, ose të bëjnë një premedikim për para dhe pastaj të nisen. Po, është e rëndësishme që të ekzistojë ajo kultura, sepse kjo kulturë nuk është, dhe me thënë, që pacientit të di bimën, se nga se ka alergji, të di sezonin, të di zonat se ku ndodhen, edhe ta marri parasysh faktin kur të shkojmë me pushime që të zgjedhë një zonë që të kënaqet, mos të jetë i smurë pikërisht. Të ketë ato simptomat e tjera. Doktore, që folëm për masat parandaluese, ishte një paketë e mirë masa, shtetë a quajmë kështu, që do të vinte në ndihmë çdo personi që mund të rrezikojë të prekej nga alergjia. Por kemi edhe një kategori që quhen të smurët alergjik. Ato besoj se kurohen. Pa diskutim që pa. Kush është kurimi që ato marrin në klasë? Po, atëherë, mjekimi, pa diskutim që këto duhet të mjekohen, sepse në qovë se s'mjekohen, është inflamacioni cili vazhdon dhe ka dhe pasojat e veta. Rinokonjuktiviti mjekohet me antihistaminik,
Tham më lart që një nga substancat që çlirohej nga eozinofilet ishte pikërisht histamina, që është mediatori kryesor i shenjave dhe manifestimeve klinike. Dhe si pasoj, dhe pikërisht për këtë arsye, një nga medikamentet janë antihistaminikët. Antihistaminikët me tableta ose dhe me shirupe për fëmijë mund të përdoren në darke sidomos, duke qenë se kanë dhe shenja efekte anësore si përgjumja. Po. E mira është që të përdoren. Ndoshta edhe një kutje e përkohshme. Me kalimin e ditëve gjatë përdorimit shenjat anësore zhduken. Por të paktën ajo periudha, si ditët e fillimit, mirë do ishte që të merrej në gjatë darkës dhe gjithashtu dhe spray nazal me kortikosteroid. Po. Në përgjithësi rufa ose riniti është pak i nënvlerësuar, mund të themi, sepse thënë është rruf. Nuk është se është ndonjë gjë rruf kam. Po, kushtet disa çfarë, por nuk jep mundsinë e duhur. Por që në fakt ndikon shumë në cilësinë e jetës. Sidomos në marrëdhëniet me njerëzit, në ambientet e punës, ndikon gjithashtu edhe për gjumin në darke, një person që smer do të frymë më hund, e ka shumë të vështirë që të flej gjumë. Kështu që pa diskutim duhet përdoret mjekimi. Dhe më thënë, duhet vënë në balancë efektet anësore me efektin terapeutik. Pa. Efektet anësore në rastin e kortikosteroidve nazalë është minimal, për të mos thënë që nuk ka. Kurse efektet terapeutike janë shumë të mëdhaja. Në qovë se nuk mjekohet, pa diskutim pacienti do ketë problemet të tjera, do të ketë humbjen e nuhatjes, duke qenë se nuhatja, organit të nuhaturit, ndodhet pikërisht në zonën olfaktore, në zonën e hundës, me inflamacionin e vazhdueshëm, pa diskutim që edhe ajo zonë dëmtohet dhe këto persona nuk ndjenë më asnjë lloj arome me kalimin e kohës. Kurse për sa i përket astmës, pastaj mjekimi është me pompa, me kortikosteroid inhalator, duke qenë se është smundje autoimune, pra ka natyrë inflamatore. Dhe inflamacioni mjekohet me antiinflamator, jo steroid si që është rasti i paracetamolit, aspirinës dhe i grupit të tjerë, kurse në rastin e astmës mjekohet me antiinflamator steroid si që janë kortizonikët. Pa. Përveç kortikosteroidve, mjekimi është dhe me beta stimulues, me veprim të shkurtër dhe me veprim të gjatë, që ky mjekim modifikohet në varësi të cmurit, pra është mjekim individual. Në varësi të tipit të astmës, të formës së astmës dhe të gjendjes të momentit siç është astma, ka formë intermitente, persistente. Forma intermitente është zakonisht forma nga polenet, forma sezonale. Astma shfaqet vetëm në periudhën e polenizimit, e pjalmimit dhe gjatë pjesës tjetër të vitit personi është i qetë. Kjo është intermitente, kurse persistente zakonisht ndodh për shkak të alergenëve indoor, që janë ekarienët, duke qenë se nuk e evitojmë dot gjatë gjithë vitit janë prezent, ose gjatë bimve të cilat lulzojnë gjatë gjithë vitit. Po, po. Siç është për shembull paritarja, është një bimë e cila lulzon gjatë gjithë vitit dhe është gjatë gjithë kohës e pranishme. Ky është mjekimi, për sa i përket kurimit, kuptohet, duhet më njanohet shkaku, ai është hapi i parë. Me njanimi i shkakut, mjekimi dhe një farë parandalimi tjetër mund të abem dhe në përmjet vaksinës. Pa. Kuptohet, nuk duhet abuzohet me vaksinimin, vaksinimi nuk është do të kthej nga alergjik në jo alergjik. Aja alergjik do ngelet gjithmonë, sepse është predispozit e organismit, është organismi që reagon në atë mënyrë. Pa. Por, me vaksinimin synohet të kryohet një tolerancë nga në organizmit, në mënyrë që ai ta pranoj alergenin më me lehtësitë, mos të shfaqë shenja klinike aq të forta, të dhunshme, si mund themi, që ta shqetësoj, në forma më të lehta, më të lehta, që ai mund ta përballoj pacientin. Në rastin e alergjive stinore mund të bëhet vaksinimi para sezonit dhe gjatë sezonit pastaj ndërpritet, në mënyrë që gjatë sezonit pacienti ka fituar një lloj imuniteti, një farë imuniteti, një farë tolerancë dhe e pranon më me lehtësi alergenin. Po.
Doktoresha, duke dal pak nga sfera e alergjive sinore, ndërkohë që u flisnit, më kujtohet një rast i një shoqe sime në fakt që thoshte gjithmonë kam alergji nga bleta. Gjithmonë që më piskon thoshte kam forma të çuditshme të entjes e këtyre. Kam ndonjë këshill le të themi mjekësore, domethënë nuk besoj për parandalimin sepse ajo mund të jetë domethënë në fakt këshilla e parë është evitimi. Po. Këshilla e parë është evitimi. Të qëndrojnë në ambiente me sidomos në këtë zonë edhe bletët në këtë periudhë kohë, në fakt dhe bletët duke qenë se ngrohet koha dalin, lulet kanë çelur, shëtisin nga lula në lule. Kështu që ndodh edhe në ajër. Duhet i vitoj gjithashtu dhe zonat me papastërti, sepse i mbledhin. Po. I mbledhin dhe bletët edhe po dhe grerzat. Duhet e evitoj pa diskutim kontaktin me ta. Mjekimi në rast piskimi, po pa diskutim, i këshillohet pacientve, që pa tjetër këto persona duhet të mbajnë me vete një ampul adrenalin, një shiring dhe një antihistaminik. Ultrakorteni ka veprim më të vonshëm, nuk vepron në moment, ndërkohë që reaksionet anafilaktike nga helmi i bletës, nga thumbi i bletës dhe nga grirësa, janë shumë herë më të fuqishme se sa reaksionet alergjike nga polenet ose nga karienet. Ma dje rasti i parë që njihet në literatur si reakcion alergjik dhe si anafilaksi, është pikërisht rasti një faraoni në 1400-ën, mos nga troj datën, në 1400-ën një nga faraonët ka vdekur pikërisht nga piskimi bletës dhe është rasti i parë i reaksionit alergjik që njihet në literaturë. Që ka qenë vdekje prurës. Ka qenë vdekje prurës, po, ka qenë. Kështu që pa tjetër personi duhet mbaj me vete një antihistaminik, një tablet, nuk ka rëndësi se emra tregtar ka. Po. Mjafton që tjetë antihistaminik dhe një ampul adrenalin, një shiring me vete, duhet i këtë gjithmonë me vete, ma dje janë edhe disa shiringa, janë apostafat për këto, që quen anapen, dhe me njëherë pacientin në rast se... Ndodhë që pizkohet në letë. Po, pizkohet, a i pa tjetër duhet, ose vetë, jo, gjëja e parë që duhet bëj injekcionin, 1/3 e ampullës, ose anapenin në pjesën në shpatull, në pjesën e muskulit në shpatull, dhe të marrë antihistaminikun dhe me njëherë në qendrën shëndetësore. Ati pastaj shikohet në varësi të gjendjes, shtohet mjekimi ose me ultrakorten, ose me adrenalin shtes, varet nga gjendja klinike, por që është shumë e mund të jetë vdekje prurëse. Është rrezikshme. Gjithashtu ekziston dhe vaksina për bletën dhe për grerësën. Kundër prekjes apo si ndodh? Jo, injektohet helmi, se po themi kështu, helmi, anatoksina injektohet në mënyrë të vazhdueshme, njësoj siç bëhet edhe për polenet dhe për akarienet. Në vetvete vaksina është injektimi ose marrja nëpërmjet varet nga tipi i vaksinës, qoftë është me injeksion, qoftë është me pika sublinguale, marrja një doze të vogël, gjithmonë në rritje, të atij alergeni në rastin konkret të anatoksinës, derisa organizmi të krijojë një gjendje tolerance që pavarësisht se e merr, ta ketë më të lehtë. Por edhe pikërisht, por edhe vaksina nga bleta bëhet vetëm në raste kur personi ka efekte lokale. Dhe më thënë, në raste anafilaktike, vaksina nuk këshillohet sepse do ishte vdekje prurëse. Doktoresha, duke qenë se veproni, faleminderit shumë për këshillën. Unë e di shumë mirë që tani jemi duke u ndjekur edhe nga mikesha ime. E përshëndesim. Patjetër. Duke qenë se jeni në kontakt të përditshëm me pacientë ndryshëm, me qytetarë që shfaqin shenja tipike të alergjisë, si gjykoni ju? Është në rritje apo në ulje numrit të prekurve nga alergji? Pa diskutim që është në rritje. Madje rritja është shumë e shpejtë. Për një dekadë parashikimet janë që do rritet me 50%. Po vazhdojmë me këtë llogari, bien që pas disa dekadave pothuajse gjithë popullsia e botës do të konsiderohet pikërisht. Duket e çuditshme, por që këtë do ta tregojë ardhmja se si do eci. Është pikërisht ndotja e ambientit, sepse predispozita gjenetike mund të jetë, por pikërisht kjo ndryshimi i atmosferës
shtimin ndotësve atmosferik, pak a shumë e sqaruam se si vepronte, ndikon që personat të sensibilizohen më shumë ndaj gjitha tipeve të alergenëve, si alergenët e aerit, alergenët ushqimor, edhe gjithashtu ndikon edhe mënyra e jetuarit, mënyra e ushqyerit, janë shumë faktor. Madje në Amerikë sot konsiderohet që 1 në 4 persona është alergjik. 1 në 4 persona. 1 në 4 persona. Shumë i lartë numri. Ndërkohë që nga statistika e fundit që un kam lexuar në internet, ishte në rritje numri i të prekurve nga astma. Po, nga astma. Po, po. Është në rritje sepse normalisht është pjesë e manifestimeve klinike të alergjisë. Po. Duhet gjithashtu të theksohet dhe fakti që nuk ka pas qenë diagnostikuar siç duhet. Është rritur numri, është rritur dhe diagnostikimi. Po të pyesin pacientët, nëse kanë pas të afërm në familje me alergji ose me astëm, nuk din të thonë këto. Në përgjithësi e referojnë, po kam patur gjyshin, ka pas probleme me mushkërit. Po nuk din të thonë se pikërisht se çfarë ka qenë. Ka qenë astëm, ka qenë spok, nga duani, ka qenë probleme tjera të mushkëris, ka qenë ndonjë smundje profesionale, nuk din ta thënë. Kështu që është rritur diagnostikimi dhe pa diskutim dhe ajo është në kuadrë të smundjeve alergjike, është manifestim klinik i smundjeve alergjike, prekja e rrugve të poshtme, respiratore që... Po. Duke qenë se është në kuadrë të rritjes alergjive, pa diskutim që do rritë edhe incidenca edhe prevalenca. Ma dje edhe në qytetin tonë në Durrës, normalisht ka rritje... Gogja, pa, numrit, prekje, prekje, pa, pa. Mirë, doktore, Shadu, ke qenë si jemi në sezon plashi dhe frekuentimi tashmë është shumë i dëshiruar, po thuaj se nga të gjithë ne. Lindin, pa diskutime dhe probleme kryesisht me lëkurën tek qytetarët, ndoshta nga uji i pishinave apo i deteve, por cilat duhet të jenë masat që ne të shmangim pak a shumë infeksionet, të themi, pavarësisht se nuk i përket kryesës tuaj, por një këshill si mjek edhe mund të jetë. Pa diskutim. Përveç këshillës, si mund të themi, e para, jo me konsumuar që e din të gjithë, që të evitohet sa më shumë dielli, të lyhet, të përdoren kremi solar me faktor të lartë, sidomos tek fëmijët. Unë do të thosha që duke qenë se ambienti ku jetojmë është shumë i ndotur, rëra, deti është shumë i ndotur, mendoj se do të ishte mirë që pas çdo larje në det, në të gjitha plazhet publike apo private duhet të ekzistojnë dushat. Pas një larje në det do të ishte mirë që të bëj dush me ujë të pastër, me ujë të ëmbël të pastër, në mënyrë që në qoftë se lëkura jon ka rënë në kontakt me ndonjë faktor mikrobial, atëherë të shplahet. Të shplahet. Të largohet. Mundësisht sa më pak evitimi, qëndrimi gjatë në rrë, sepse kuptohet edhe rrëra është e ndotur dhe që dhe ajo mund të japi... Mund të jetë faktor. Shtrimi i ndinja në shezlong, ose për fëmijët që kanë shumë qef të lozin me rërën, ose këto, dhe më thëmë, vendose një shtroj, ose një peshqiri të pastër, nuk që të evitohet sa më shumë kontakti me rërën. Kuptohet që qefi, si me tha, një plajit, është larja në det, edhe luar, së të mos për fëmijët, të bërinë ato kalan, të bregu detit, lozin me rërë, me kovën, me këto, por që kushtet janë tila, kështu që... Duhet kënë kujdes. Duhet kënë kujdes. Këshill tjetër është në qofë se ka shenja të një iritimi të lëkurës, ose të një infekcioni që është në fillim, pra ndryshim të lëkurës, sepse natyrën pacienti e ka të vështirë të përcaktoj, a i shikon vetëm që ka një iritim, ka një ndryshim të ngjyrës, ose fryrje të kruajtje të lëkurës, a i duhet me një herë të shkoj tek mjeku. Tek mjeku, dhe pa pas a i e driton, i e një mjekim, e vlerëson situatën, dhe nuk e lënë që të shkoj më tutje, dhe më thënë të rëndosin si situatë. Po, e ndërko, doktoresh, grupë moshat paka shumë që ishin më të predispozuar, ishin fëmijët e vejgjër. Kemi tjetër kategori persona që mund t'jem prekur dhe jam shumë kurioz dhe di, janë më shumë e shkujta po femrat që preken nga dërgjit? Është pyetje shumë interesante. Fëmijës të shtanë janë
prekur janë, më shumë të predispozuar, të listës, ka një periud pushimi në periudën e adoleshencës, që ka lidhe me faktin e rritjes shumë të vrullshme të organizmit, ndryshimet hormonale, sidomos tek meshkujt, rritja e përnjëherë është më e vrullshme, shoqërohet edhe me rritje të mushkërisë, të bronkeve, të kalibrit, dhe kemi përmirësim të shenjave dhe të simptomave. Madje në këtë periudhë të gjithë pacientët gëzohen, prindët gëzohen akoma dhe më shumë, sepse mendojnë që më në fund fëmija tyre shpëtoi nga alergjia, vetëm ai që e ka e përjeton alergjinë e din se sa e sikletshme është ajo. Por me të kaluar adoleshenca, ajo rifillon prap. Dhe piku i dytë, qofse mund të themi, është pikërisht pas adoleshencës, në moshën adulte, në qofse tek fëmijët është tek 10%, pas adoleshencës ajo shkon tek 8-9%, diku aty afër, domethënë moshës fëmijërore. Përsa i përket ndarjes në gjinie. Atëherë është interesante, ende nuk dihet se pse ndodh kështu. Në moshën fëmijërore më të prekurit janë është gjinia mashkull. Kjo ndodh për shkak se është parë që meshkujt e vegjël kanë trakea, bronket janë në përmasa më të vogla se sa vajzat. Prandaj dhe ato preken më shpesh nga azma në moshën fëmijërore si sa nga vajzat. Me rritjen, kjo pëson një konvertim. Në moshën e adoleshencës, që të dyja gjinit qetësohen, sidomos meshkujt, dhe pas adoleshencës, azma e tyre qetësohet. Nuk zhduket, por është qëndron në formë me mikimin, në forma më të leta. Shkon nga forma lehtë deri në formë të mesme, kuptohet, ka dhe forma të rënda, por që në përgjithësi ndodh ky konvertimi. Pas adoleshencës, femrat shfaqen, është më i shprehur tek femrat dhe ka një prevalencë më të lartë dhe formë dhe më të rëndë. Nuk dihet ende se pse ndodh kjo, janë bërë shumë studime në gjithë botën. Në fillim mendohej lidhej me ciklin menstrual tek femra, sidomos gjatë fazës hormonale, të ndryshimet hormonale mund të ndikonin tek krizat e azmës, tek rëndimi i gjendjes së azmës. Madje ka pas raste, kemi edhe në raste që në periudhën e ciklit menstrual bëjnë kriza të rënda të azmës dhe shumë rezistente ndaj mjekimit. Por që shkencërisht, domethënë, nuk kemi ndonjë Prof të sakt që ta vërtetoj, sepse po të ishte kështu, do të ndodhte të gjitha femrat të prekura nga azma. Gjë që nuk ndodhte të gjitha, pa ka gjithmonë një përjashtim që e përmbysa të rregullin dhe është akoma nuk është ende dhe gjithmonë do ketë rrugime dhe zbulime vështirë. Kjo është çështja që azma nuk është një smundje, azma është një sindrom. Është një kompleks shenjash dhe simptomash që përbëjnë azmën. Prandaj është akoma mbi pikpyetje dhe në gjithë botën ka shumë studime lidhje me këtë. Po të bëni një emision tjetër, po të kemi të reja pa diskutim edhe që do të themi. Doktoresh Dorina, unë falenderoj shumë për gjithçka tham në studion tonë në lidhje me alergjitë sinore. Ishte vërtet kënaqësi të kishim në studio. Gjithashtu edhe për mua, kënaqësi. Të nderuar teleshikues, ishim drejt për së drejti në transmetimin e emisionit Shëndeti Juaj, në këtë puntat ku ne folëm për alergjisë sinore dhe të ftuar në studio kishim mjekën alergologe, gjithmonë nga të rëndë të, në Spitalin Rajonal të Durrësit, zonjën Dorina Qerimi. Unë ju falenderoj të gjithve që qëndruat me ne, ndërkohë ritransmetimi i këtij emisioni do të jetë ditën e nesërme pas edicionit informativ të orës 14:00.